Në qendrën e të rinjve në Aiken Gostivar, sot filloi panajiri dy ditor regional për punësim dhe karierë. Qëllimi i panajirit është drejt për drejt i ndërlidhur me të rinjët e papunë në sektorin privat nga rajoni Pologut, dhe plotësimi i pozicioneve të hapura në disa industrisë dhe nxitje e diskutimit për modele adekuate për aktivizimin e të rinjve në tregun e punës. Një ndërmarrësi mes partnerëve të ndryshëm, ashtu siç do duhet të funksiononte një ekosistem normal në çdo rajon, ku ke një ndërlidhje mes komunave, universitetit dhe sektorit privat, si dhe komunitetit ndërkombëtar për të kriju mundësi më të mëdha për bizneset, por edhe nga ana tjetër për të rinjët të cilët duan që të punësojnë, por edhe të zhvillohen në karrierën e tyre. Mendoj se çdo iniciativë e tillë duhet përkrahur dhe ne si qeveri sot ishim këtu për të thënë se në fakt përkrahim fuqishëm një iniciativë të tillë dhe aktivitete të tilla, dhe në politikat që sjellim ato do vazhdojnë të jenë në drejtim të krijimit të mundësive për të rinjt në plotësimin e tyre në vendin tonë dhe jo për ta pasur si opcion migrimin, ajo që na ndodh. Azir Aliu, në cilësinë e koordinatorit, tha se në bashkëpunim me shumë kompani kanë punuar në trajnimin e kuadrove bashkërisht me kompani që ata më lehtë të gjejnë vendin e punës. Ky është një event në të cilën i kemi këtu bashk kompanit, i kemi të rinë në të cilët janë në kërkim të punës dhe institucionet në të cilët japin shërbime të ndryshme, siç universitetet, komunat, ministrit në të cilët i kemi pjese stakeholderit dhe gjithashtu përkrasit e projektit Taiken, si që është ambasada zvicrane dhe UNDP-a. Sot pra këtu kemi disa kompani në të cilën janë kompani regionale dhe se cila prej atyre vjen me një ide që të në portfolion e tyre të kemë plus persona të punësuar. Çka kemi bërë deri tani ne si Aiken, do për para se të duket kështu si që është ky event, neve kemi punuar 4 muaj bashkë me këto kompani, në të cilën në bazë të profileve që ato kanë nevojë, neve kemi bërë trajnime të ndryshme, dhe këto trajnime që neve kemi mbaruar me të rit, uroj që sot dhe nesër të konvertohen në punë të reja, që do tjetë mirë si për komunat e Pologut, gjithashtu mire dhe për kompani në të cilën do të kenë personat të cilët janë të kualifikuar para prakish për punën që do të bëjnë ato në teren. Po ashtu për krahje në këtë drejtim kanë dhënë edhe pushtetet lokale në Tetov dhe universitet. Universitetet janë ato të cilët duhet të identifikojnë dhe të paraprin identifikimit të problemeve me kohë, që politik bërësit të mund të ngren iniciativat të ndërtojnë politikat e tyre. Shumë kohë më parë është identifikuar këj problem, që sot më e din gjithkush. Por në vitin 2004-2005, ku ne ndërtuam shërbimin e karierës, se kishin kuptimin çfarë lip një institucion i tillë në universitet. Dhe më vonë, në vitin 2014-2015, ku ne bëm analizat tona shkencore dhe të publikuara në zhurnale relevante, si që është analiza e asimetrisë së tregut të punës, në Maqedoni, përsëri pak kush në kuptoi këtu. Ne aso kohë konstatuam se tregu i punës në Maqedoni është shumë asimetrik, në fakt si edhe shumë vende tjera. Problemin e informacioneve asimetrike e kanë identifiku 70 vite më pa, në vitet 50 të shekullit kaluar, shikoni ne jemi me dekada pas. Në vitin 2001, George Akerlof fitoi të bëj laureat i çmimit Nobel për këtë gjendje. Dhe çka në fakt bëm ne? Pre aso kohë si universitet, numër një problem i trajtuar ka qenë hapja e mundësive jo vetëm të shkollimit, edukimit formal, po njëkohësisht edhe të trajnimeve të shtuara për shtatje së profileve caktuara të tregut të punës. Sigurisht, meritja të kapaciteteve të komunës së Tetovës. Pa tjetër pra që komunat në këtë rast pushteti lokal me këto përgjegjësi dhe ingerenca të kufizuara edhe nuk mund të bëjë edhe më shumë, dhe ne
kërkojmë që të ketë një decentralizim të mirëfillt të shumë përgjegjësive me të cilën pushteti lokal duke qenë më afër qytetarëve, më afër të rinisë, do të mund të bëjë shumë më shumë sesa pushteti qendror dhe do të arrijmë që më mirë të ballafaqohemi me këtë situatë të largimit të rive, të largimit të pjesës më kualitative dhe më të rëndësishme të shoqërisë. Pra Aiken sot po tregon që në një bashkëpunim të mirë mes sektorit akademik, pushtetit lokal dhe faktorit ndërkombëtar dhe sigurisht atyre që janë kryesorë të bizneseve, ne mund të bëjmë aktivitete, të promovojmë aktivitete të cilët do t'ju tregojnë rinisë se edhe këtu mund të gjejnë një vend pune me dinjitet. Mirë, vetë fakti që sot gjendemi këtu në këtë qendrën rinore tregon se pushteti lokal këtu punon në këtë drejtim dhe punon për të rinë. Kjo është një nga tre qendrat rinore të cilat ekzistojnë dhe funksionojnë në komunën e Gostivarit dhe shpresojmë se edhe në të ardhmen do të vazhdojmë me po të njëjtin ritëm të i përkrahim edhe të rinjt edhe politika drinore. Gjithsesi decentralizimi në shtetin tonë sa më herët që të ndodh aq më mirë do gjetë dhe aq më shumë pushteti lokal do të mund të që dalë në ndim jo vetëm të rinjve, por edhe të gjithë grupeve tjera të cilat kanë nevojë për përkrahje. Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, Jovanka Trënçevska, tha se qëllimi i qeverisë është që të krijojë sa më shumë masa për të rinjë që ata qëndrojnë në vend dhe të mos dalin jashtë vendit. Ako mladite se nashëta idnina, në që së vlëzhuvanje të vo mladite, së shtë vlëzhuvame vo idnina të ndërgjavati. Rini është ardhëmëria jonë dhe investimi në rini është investim në të ardhmen tonë. Pra ndaj edhe Ministria e Punës dhe Politikës Sociale, gjithnjë kryon politika për përmirësimin e gjendjes së rinisë dhe me këtë duke kryuar mundësi që të kenë qasje më të lehtë në tregun e punës. Ta Trënçevska, kjo qendër vitin e kaluar e mbylli me mbi 60 aktivitete për të rinjet.